Unë vazhdoja që ishe shqetësuar për mundësinë e agresionit serb, jo vetëm në Kosovë, por në gjithë rajonin. Jo se vazhdonte të kishte gjendje lufte, po për shkak të mungesës së marrëveshjes dhe për shkak të informacionit të vazhdueshëm që unë merrja lidhur me deklaratat e serbëve, inatin e serbëve dhe fakti që Milosheviqi ishte një personazh i zgjuar dhe dinak që kishte mënyra të shumta për të funksionuar. Kështu që nëse ti më kërkon që unë të bëj një gjykim 25 vite më pas, në qoftë se ka pas ndonjë lloj mundësie që Serbia të kthehej përsëri në Serbi, unë më them që sigurisht nuk kisha shanse aq të kthehesh, do Serbia të kthehesh në Kosovë. Dhe kur Mike Jackson i ka shkruar librin e vet me 10 ose 15 vite më pas, sigurisht që të gjithë e dinin që Serbia nuk u kthye më në Kosovë. Por ishte pjesë e përgjegjësive të mia si gjeneral që të merrja të gjitha përgjegjësitë dhe të bëja të gjitha planifikimet e nevojshme në mënyrë të tillë që të sigurohesha që Serbia nuk do ktheheshe më.